ka njeriu një model të mirë, është shumë lehtë të edukohet një njeri. Për shkak se ne jemi duke pae shoqërinë, jemi të pae në çdo vend që rinia kanë luftë me veten e tyre. Kanë ta pasojnë dhe kanë ta marrën si lider, si urnak, si model në jetën e tyre. Ke ajo në shkollë, ke ajo në rrugë, ke ajo në shtëpi, ke ajo në davet. Është ba një penges të cilën jemi duke parë, se ke vështirë të gjenjsh diçka si model, si urnak që të ecësh pas ti. Edhe pse hapësira që ju ka dhonë njerëzive të ligë, njerëzive të këqih, njerëzive të poshtër, dhe ata kanë arrit me mjetet e tyre, me format e tyre, që më të poshtërit t'i bajnë urnek dhe model të shoqërisë. Teri sa i kanë emërtuar dhe i kanë emërtuar, i kanë bë yje. Të rrit, të rejat, të ndonjë gjdoherë t'i imitojnë dhe t'i marën si model artistët, artistet, këngëtarët, këngëtarët, nëse merë dhe shpalos historinë e tyre, dhe të gjejsh në jetën e tyre vetëm veprat të shumtuara, asë një vepër e cila ashtë për të mburë. Elhamdullah, ne që jemi musliman, bësojmë Kur'an dhe në sunnetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe cekëm që në urnek më të mirë e kena pejgamberin alaihi salatu wasallam. Ardhja e pejgamberit alaihi salatu wasallam, vula e pejgamberve, e bari Allahun subhanahu wa ta'ala një personalitet të lartë, me moral të lartë dhe urnek për çdo njeri. Që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte ai i cili lidhke raportin mes tokës dhe qiellit, që vinke wahji Gjibrili alaihi salatu wasallam prej Allahut subhanahu wa ta'ala dhe ja zbrit ke shpalljen Muhammedit alayhi salatu wassalam. Dhe kjo është që një lidhje e fuqishme dhe e ndershme prej melekut të ndershëm Gjibrilit alayhi salam. Nëse merr dhe shikon pejgamberin sallallahu alayhi wasallam, me të vërtetë është kon urnak dhe model, dhe ne duhet të mburremi dhe duhet që t'i mësojmë fëmin ton dhe nxënësit ton që të ecin pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.